Erdha në Libov për të ndënjur 2-3 orë, të bëj një xhirim etik, thash. Po Libova do 2-3 ditë, do 2-3 ditë ta shikosh, ta shijosh edhe ta kuptosh. Dhe të takosh kaq shumë njerëz sa kam për takuar unë sot, se më presin me një listë. Më kanë thënë do takosh këtë historian, do vesh te ky var, do vesh te kjo, te që do shkosh këto saraje, do vesh në kala, e pasaj do vemi te labuva e kryqit, e pasaj do vemi te kjo lulishte, e pasaj te shtëpia e miut, e do bëjmë këtë hecje, do bëjmë këtë ndalesë, do provojmë këtë ushqim. Kështu që me ç'kuptoj, i kam bërë llogarit gabim. Andaj po të them ty që do vish, ki e parasysh. Nuk mund të vish për një ndalesë nga Gjirokastra, po do duhet të rish këtu 2-3 ditë dhe pastaj të ndalosh në Gjirokastër. Më ndish në tregimin për Libohovën, një qytet dhe një qytetërim për të njohur. Më ndish. Kur vjen në Libohov, ndalesën e parë e bënte rapi. Të gjithë ata që duan të çmallen me Libohovën, këtu vinë freskohen tek burimi i xhepës i këtij rapi të shekullit të 16. Kaq të lashtë jemi në Libohov. Patjetër, në radhë parë ju uroj mirëseardhjen në Libohovën të ndashur. Një vend piktoresk, një vend i qetë, një vend mikpritës, një vend me tradita. Natyrisht që ky rap është rap simbol. Me mosh mbi 550 vjeçare. Ka pritur e ka përcjell në shekuj Libohovitët. Ka pritur e përcjell jo vetëm Libohovit, por shumë shqiptar edhe jo shqiptar. Në një takim që kemi patur me të madhin në drejtora Goldin të ky rap në vitin 1998, ka thënë kështu që ky rap ka pritur e ka përcjell që nga shoku Skënderbeu në kuptimin e figurativ deri tek ne jemi sot. Është një rap që ushqehet nga uji e freskët të xhepës. Prandaj duket si i ri, nuk duket 500 vjeç, po duket si i ri edhe sot. Këtu jesi në një oazë të gjelbër. Në qoftë se jashtë temperatura është 30-35 gradë, këtu është gati 10 gradë me freskët. Po përveç këtij rapi, Libova ka edhe shumë pasuri të tjera që i bëjnë nder jo vetëm Libovës, por mbar Shqipërisë. Për shembull, nga monumentet natyrës së Libovës, përveç rapit është edhe uji i burimit të ftohtë të xhepës, i cili është një ujë i kristal, ujë i ftohtë, ujë i mirë. Përveç ujit të burimit të xhepës, Libova ka edhe shumë monumente të tjera. Ne këtu për shumë jemi në Sarajë të Mufit Beut, pa përveç Sarajë të Mufit Beut, Libova ka kala në madhështore, që është kalaja e Shalishas, motra e Aliu, të cilët Aliu ja kështë ja bëri si durat kërë martua. Veç kalas, Libova ka dhe kullën e Sahatit, një kullë sa e bukur, aqe dhe madhështore që oshtima e këmba në saj dhe gjoj në gjithë në lugin e Drinës. Por ajo që është më kryesoria, Libova është një qytet me një histori të lashtë, me një origjinë shumë të lashtë. Neve kur erëm nga varet pagane, që janë të një moshe bi 2500 vjeçare, të cilat janë varet të gëdëndur në shkëm, të cilat regojnë origjinën e Libovës, sa e lashtë është Libova. Banorë dhe partë e Libovës janë pjesë e atiltanëve. A që ishë për balë molosëve, është një vënd që është zhvilluar nga koha në kohë. Libova asë njerë nuk ka qenë fshatë, ka thënë i madhi moj kom zeqo, por Libova ka qenë gjithë një qytetë. Pse? Sepse nuk ka fshatë me kala. Libova është një vënd me tre kala, jo me një. Kemi kala në Alipashës, kemi kala në tjetër, gjithë një lagjë tjetër, janë Rënojat, kemi edhe një kalat tjetër që ka qenë janë prapë dhe ato janë rënuja, pra është vënd i tre kalave. Shumë që ju me Gjirokastrën jeni në luft? Jo, nuk jemi në luft, po në pak të në mosh jemi 1.000 vjetë më të vjetër. Libovit, Gjirokastrit, gjithë një ka qenë në kuptimin e humorit, edhe në kuptimin e mikpritjes, gjithë një ka qenë të dashur mikpritës, njërës të humorit, po mbi të gjitha janë njërës të kulturës.
njërë zasë më dashës. Lipova është një vënd që kanë zjerë shumë, shumë figurat të shqyura, të artit, të kulturës, të shkencës, të politikës. Jo vetëm të pushkës, jo vetëm Afri Rustemin. Të gjitha pushave. Të gjitha pushave. Që nga Afri Rustemi, të Kadri Roshi. Afri Rustemi, Kadri Roshi, Mufit Bej Lipova, Bejler Lipova ka patur. Në të gjithë të kazo, nuk ka patur njëri tjetër. Tjerë në kjo se tjerë ka patur Agalar, Lipova ka patur Bejler. Agalar ka patur Lipova Kastra. Pa, pa tjetër. E tiri të në kohë tona gjithë shumë personajët të politikës. Kusht të tjerë, kemi të tjerë të politikës? Përveç Mirela Kumbaros, që është vajza shpis. Po, që i ka bërë dhe detyrat e shpis. Ka dhe njerës të tjerë, shumë të tjerë, më janë që janë krenaria Lipovës, janë të shpërndara brënda dhe jashtë kufive të Lipovës. Po, brënda dhe jashtë kufive të Atdeu. Që i bëjnë derë, jo vetëm vetës të tyre, po i më ratë partë zbukurojnë gjerdanin e trashkëmis dhe pasuris Lipovitë. Po, vetëm një problem ka këtu që këtë vëndi ku jemi, ka aqë shumë miza, sa nuk e di befas, po ju duke si qypë mjallë ti unë, se më bëmë copa, që shkua po miza të rapit? Shikon, miza, grumullet ati ku ka mbëlsi. Kush vjen në Lipovë, nuk u mbëlsua? Lipovën e kam përshkua shumë, e kam vizituar shumë, por ajo që ka vënë vullën Lipovës, ka qënë Bajroni, një cili ka thënë dhe shprejnë e famshme në Lipovës. Kur kam ardhë në Lipovë, kam grënë gjellën më të shishme, kam parë vajzat më të bukura, kam parë, dhe më është më afitu me bukurit e Lipovës. Po jo vetëm Bajroni, Lipovën e ka vizituar edhe Pukvili, e ka vizituar dhe Eulia Qelebia e të tjere, e të tjere. E, që do mbësosh e shdo dëgjosh për Lipovën, ti vetëm ndiqe këtë emision e vetëm në ndiqe në tregimin tonë për një qytetërim që edhe e ke prekur dhe se ke prekur, po më beso, shumë e keni parë Lipovën e shumë keni dëgjuar, po ndiqe këtë tregim që të ta sjelli më afër dhe të vish që fundjavën tjetër në Lipovë. Kanë kuhan e dim të sedati, po ku flenë njerëzit, jeni gati, keni bërë gati bujtinat e shtëpit e pritjes, jeni gati? Shtëpit janë të apura, jo vetëm bujtinat. Shtëpit janë të apura, unë sot do vete në një shtëpi, në një bujtin të Labova e Kryqit, atje do shkoj. Edhe atje shumë një do kaloni. Lipovë është dhe ajo? Pjesë e Lipovës është. Pjesë e Lipovës, është e madhe Lipova, më ndiqë të da të regoj. Unë jam shumë mirë, falem derit. Po ti? Mirë. Bravo. Well, look at this, hey, what do you think? Lunch. Burek? Ooh. This is courgette flowers. Lulia Perima. Lulia Kungi. Yeah, Kungi. Po, bravo. So these are the flowers of the courgette. And you stuff them, you put the food inside, yeah? Book. Brenda? Po, neha. With rice? Yeah. So he's going to put rice and other food in there and you stuff it. Yeah, beautiful. You ever eaten a flower before, Eddie? No. Yeah. Yeah, eat a flower. They're nice. He normally doesn't like courgette. Nuk ha kum. Kungu? Kungu? Yeah. Huh? Lulia? Scar problem. He normally doesn't eat the flower, but you do. Nice, hey? Yeah. Bravo. Follow did it. Un Lulia Blauser, huh? Bravo. I look forward to eating some of that. They're beautiful. And burek with spinach. With spinach burek. You like burek? Yahani likes burek. And salad. Burek from the from the house. Specialty of the house. Special. Bo. Bo. Un kuptoj. Bo. Bravo. And some mish.
move up. Miss Chenny, this is lamb. Lamb. Miss Chenny? Bucureț. Bucureț. Aha. Chenny. Aha. Zemra? Zemra. Po. So it's all the offal. This is called offal in English. Yeah. So kidneys and liver and heart. I love all this stuff. In winter, in the dim, un pulchen shum ha dimri. Dimri. Po tava, po meraki metavre, me dimri as shum here. But pema shum shum here. So these things that they make a stew with, Eddie, called tava. And it's a stew made out of all of the offal. And in wintertime, it's one of my favorite things to eat in Albania. Tava, on a cold night, in a nice little tavern, with a glass of raki and a bowl of offal stew. Yum. You like that? You think you'd like that? Yeah. You'd like that? Apart from the raki, yeah, bravo. And pool, this is lovely, fantastic. And diath over there, it's cheese. You looking forward to eating this lunch? Yeah. Beautiful. I love the food of Albania, and especially when it's cooked by someone that really knows what they're doing. This looks fantastic. So, offal. I've never had offal like this. You know, lamb offal kebab. Really? See kebab. See, yeah. So this is a first. This is a first for me. I have never had this before, so I'm looking forward to that. Maybe I'll have that with some raki. Raki. Rakia. Bravo. And that's great. And is it true that you chefi Enver Hoxha? Po? So I'd love to hear your story of your 5 years of cooking for Enver Hoxha. Ne kemi gatuar tunë di kohë, kur erdhi Enver Hoxha për vizitë di kohë. Ishte një kuzhinë aty, kuzhinë e mirë, ishte kuzhinë si në kohë Enverit me qymyr truri, me qymyr buri. Edhe gatuajmë gjëra tradicionale liboveçe dhe Enveri i anë dhe shion dhe në hijen e rati të libovës. Aha, po. Ai më të përpëlqeu gjëra tradicionale, lakror, i bëjmë lakror me kokosh, libove, i bëjmë qipshira, byreqe, mish të pjekur në hell, i bëjmë gjithë gjëra të tjera, edhe kukurec. Aha. Mish të pjekur. Enver Hoxha came here once into Libahova and Shefi cooked for Enver Hoxha during that time and he liked everything, the burek, he liked the courgette flowers and everything else because Lord Byron came here, and when Lord Byron was here for a week for a wedding, he said that this village in particular produced the best food that he'd eaten in all of the Balkans. So it's a very famous village for its food, and this man is a chef from here, and not only Byron liked it, but it sounds like Enver Hoxha liked the food here as well. And I'm sure I'm going to be exactly the same. And what about you? I think we're going to like this very much, Shefi. Faleminderit shumë. Faleminderit juve. Rob shikjerë dhe ndibo. Shumë faleminderit. Rosh. Thank you.
Në majtë të kalas të Libohovës, në kryetarin e ri të Libohovës, kryetarin e ri të bashkisë Libohovës, më mirë, Libohova të merë ka frymën, së baroka, që bëni u kështë? Êshtë me e madhe nga kaqë. Êshtë me e madhe nga kaqë. Unë, ti jeme sinqertë, thashë, do vete të Rapi, ja do vete dhe të shtëpia e Rustemit, ja kalaja me dronë, po kushtë le, ja dhe kjo dhe jo, aty është shkolla 1908-ës, tu shkolla tani, kjo është pallati 72-shit, a ishu i sjellësi i 60-ës, tjetër, çaka, kula, është dhe kula pa orë, po orë ku e keni quar, kullës, kush e ka marrë sahatin? Kula është histori më vete. Histori më vete. Këtu, këdoj që të këthesh, këdoj që të këthesh. Histori pa fund, po dhe kalaja e mirë mbajtur, të gjitha, çdo gjë e mirë mbajtur, rrugët, tani të nxirësh pa kokën, nuk shikon shtëpi të pa lyer, të pa rregulluar, pa lule. Shiko çfarë ishte lliku, këtu të kënaqet shpirti. Bravo. Po këtu ka qenë histori, po. Histori më vete. Ë janë visat, janë visat lebovite. E kanë patur traditë. E thosh gjithë kohën e tyre dhe gjyshet tona që në kohën e saj ku ka qenë, e thosh se që të pastroj pak për jashtë avlis, jashtë derës avlis. Në ajo pasërti që është që transmetohet jashtë oborit të shtëpisë, jashtë portës së shtëpisë, ajo tregon dhe shpirtin e anëvisës që është brenda. Po këtu kudo që të kthesh kokën, edhe nëse haron diçka, bëhet të kthesh në çdo vend, në çdo cep ka një histori më vete. Do të thotë bashkia e madhe që është historia e bashkisë nuk është vetëm historia e Libohovës, po kemi edhe fshatrat e tjera. Ndërthur bashkë me historinë e kishës së Libohovës. Kemi kishën e Oshtev, zona e Zagorijës, kemi pleqen e Melanit më thutje. Kanë bashketuar të dyja fetë. Kisha dhe xhamia. Edhe kishat, edhe të krishterët. Dhe në këtu ka lagje, një lagje më ta një që është lagje me të krishterët. Ke dhe lagjen e të krishterëve dhe lagjen e muslimanëve i ke të gjitha. Janë të ndërthurur, janë gëshetuar, si që është e martuar natyra me këto gur, e me këtë histori, këshu janë edhe njerëzit bashkë. Më ka... Unë kam qenë vetëm një herë te Rapi dhe nuk bëhe fjalë të ngjitesha në Kalat. Më thënë, rrugët janë bërë tani dhe kjo është e bukra, se kur isha në Kudhës, me zi unë gjitha gjithë frikë, sepse kisha frikë mos vite makinë para. Ju e keni bërë me një kalim rrugën, më thënë çdo gjë, bërë me dorë. Bravo për gjitha. Faleminderit, po. Rrugët, me thënë, dhe ndërhyjet, vërtet, po, hapasapi nuk ka qenë, themi, kështu siç është, po që ne e shikojmë ndryshimin, po më shumë e shikojmë ndryshimin ata që janë, që jetojnë jashtë. Është vërtet që Kalaja ka historinë e saj, edhe pjesa e Rapit aty ku folët, edhe ajo ka një histori më vete. Me gojëzënat e para është se aty ka qenë një rrugë kalimi që kalonin në karvanet, dhe aty ka qenë një i vendosur një berber. Aty berberi ka vendosë një shkop që ka vendosur muslukun e vetë, e aty që rrueshin e qetheshin kalimtarët. Musluku berberit. Ajo ka marrë dhe ato fotoshofësh aty edhe pjesën e kraunës si ka marrë në tema, ajo ka historinë në vetë. Asa e bukur. Libohova vërtet është evidentuar e veç historisë rabit qëpullor që kemi. Po mund të kasim edhe kemi dhe sarajet e mufet dhe Libohovës, kalaja po prapë, kemi varet e Shanishas. Do me thënë ati që thotë, po që të bëjnë e Libohov për vërse të hates të dati, ju do i thoni qëfar të më ke ti për të bërnë i Libohov? 1, 2, 3, 4, 5, 6, e pa fund. Ne duham të tregojmë gjithë turiste që vinë, të tregojmë që Libohova nuk është vetëm qendra. Gjatë gjithë kohës se i munduar dhe breza tanë para ardhës, dietar, profesor të nderuar, që flasin dhe mund të flasin dhe më shumë për historinë. Që Libohova nuk është vetëm qendra. Libohova është e zhvilluar në gjithë zonën. Ne kemi një lagje më lartë, duket lagja Gri, është lagja Hoxhavarëve. Lagja e ka marrë emërtimin vetë nga banorët aty që kanë qenë Hoxhavarë në atë kohë. Në kohët e para, dietarë kanë qenë dhe kanë studiuar në Turqi, kur ishte karakteristike atyre dietarëve të asaj kohë, kishin një veshje treqereshe që quhej libade. Libade? Libade. Dhe herë, libovitët i flasin në zonat për eke, libadeun, duke
I përdisuar duke I pardhi vetëm në kjo veshje. Po nuk është vetëm kjo. Libova e ndërthuru, si që në fashme, në edhe zona komplet e Zagorijës që ka marrë, është futën e sinë administrative të bashkis, është vërtet zonë e bugur. Ndërko, që plane është keni akoma? Qëfar do bëni ndë? Shumë. Më thënë, shumë, a? Shumë. Sa shumë? Shumë. Shumë që vërtet që Libova të marrë vërtet atë dhe mëndin e saj, atë që i takonë. Nuk duam të vjedhim as gjithë tjetër, as një ndoj identiteti nga vënd tjetër, duam vetëm të evidentojmë vetën tonë. Libova ka vërtet ka nevojë edhe për ngritjen e muzeumit historikë kësaj. Është ajo që do të tregoj vërtet, do kryoj të tregoj historinë e Libovës, edhe të kemi dhe njerëzit nga jashtë të thonë se vërtet do të vinë e thonë qëfar më ofronë, vërtet është pyetje. Çfarë më ofron? Ja, unë për shembull kur erdha këtu, mendova që nuk kam kufle dhe prenotova në Gjirokastër. Sapo u takuam bashkë, anullova prenotimin në Gjirokastër se ka Libohova ku të flesh e ku të rish, edhe pse kur të vi erës tjetër nuk do ketë më, nga që dohet plot. Kështu ndodhi në Gjirokastër, ato dyer ishin të mbyllura kur vajta për herë të parë, e pastaj u shqyen, nuk pushuan sa ardhuri. Jo, këtu e meriton, nuk mund të zbresësh Gjirokastër kur vjen këtu. Gjirokastër është për nesër, ditë tjetër. Ne mendojmë se filluam. Halli është që filloi. Kjo gjë ka filluar jo se filloi me ditën që u zgjodha Ukraina këtu, apo ato kanë filluar edhe më përpara. Do të thënë një nga orientimet e qeverisë dhe drejtimi i njerëzve tek agroturizmi, tek ekoturizmi, që Libova është vërtet shqyët edhe për bimësin. Po pra, keni një të veçant ju? Edhe për bimët medicinale. Bimë medicinale, cilë është bimë medicinale zonës? Bimë medicinale zonës kemi shërebele, që i themi, kemi qajnë, rigonin e malit. Edhe vjosmën e qifqive, që janë Libovita, më thanë, që janë Gjirokastrita, e do më mërstitët vjera tani, po, s'kemi që bujnë. Por Libovën nuk mund të shikojmë të dhequar ta bashkit fqinë që kemi bashkin Gjirokastër dhe bashkin Ndropuk. Plus kemi fushat në Luginë në Rinos. Ato fushat që unë në tërprova, si thash unë fushat e Vurgut, më i vajzë nuk je këtu tha në Delvin. Janë fushat e Drinos, të gjitha të punuara, të gjitha të punuara. Dhe vërtet janë këtu, vërtet njerëzit janë punëtorë. Dhe jeshia e penjve dhe zhurma e gjigallave. E dini si është diçka e vërtetuar shkencërisht. Do t'i bësh mirë shëndetit tënd mendor, dëgjosh zhurmat e natyrës, të zogjve, të gjigallave, zilkat e bakëtive dhe të gjitha këto bashk janë tani këtu. Te kjo kalaja e Libohovës ku un kam hipur bashkë me kryetarin e bashkisë. Shumë faleminderit që më treguat dhe punë të mbar kur të vi përsëri e di që do më thoni po s'ka vend sot hajde nesër. Faleminderit juve. Për mit, ka gjithmonë një vend. Faleminderit. Dhe një gjë më bëri përshtypje, me të gjithë ju që kanë folur, flisni me zë të ulët. Kjo është tamam tokë fisme. E sojme. Gjysha dikur a thoshte fjalët në shtëpi mos i dëgjosh në gjitoni vesh. Asa, prandaj që flisni me zë të ulët. E shikoni? E pashun që me si po dëgjoja. Sepse këtu ka një fjalë të urtë. Fjalët në shtëpi mos i dëgjoni në gjitoni. Prandaj është tokë sojme kjo e Libohovës. Qofshi mirë. Shumë faleminderit. Faleminderit juve. Faleminderit. Shtëpia e lindjes Avni Ulsemi, të shtëpia e vërtet ku ka lindur Avni Ulsemi, jo si dikur që ishte muzeu i Avniut në qendër të Libovës. Këtu jemi në shtëpinë që Avniu është rritur, ka lindur dhe prej këtej ka bërë ato çka ka bërë, domethënë që mburet Libova. Madhe ka dalë. Ndërkohë shtëpia ishte rrëzuar. Kur nisi rregullimi? Domethënë ishte e dëmtuar, sidomos pjesa e çatis, është bën rikonstruksion total. Rikonstruktuar qatia, muret e brendshme dhe jashtme janë sistemuar, të gjitha këto muret anësore nuk kanë qenë, kanë qenë të rënuara. Kur ndodhi rregullimi? Sa kohë keni? Kjo ka rreth 2 vjet që është bërë rikonstruksioni i shtëpisë së Avniut.
nu ca asgjë në këtë shtëpi. Po, momentalisht nuk ka asgjë dhe ne po mundohemi që të gjejmë elementë të duhur për të vendosur dhe për ta shtyrë në muze. Në dhomën ku lindi Avni Rustemi, këto janë dritaret nga të cilat ai shikonte fushat e Drinos. Tani është mbush me merimanga, po sa çuditshme është historia. Historia është shumë e çuditshme. Historia përsëritet, mos e harroni. Herë në formën e Avni Rustemit, herë në formën e Spakut, herë në formën e ndëshkimeve të tjera në korat moderne, jo më sinkone Avniut, po gjithsesi vjedhja e të ardhmes së fëmijëve të këtij vendi, qoftë duke ja shitur të tjerëve, qoftë duke ja shitur fëmijëve tu, duke ja dhënë, ja falur fëmijëve tu, do shkohet në çdo kohë. Kështu që shikojeni këtë shtëpinë e Avni Rustemit që të kuptoni që duhet pasur gjithmonë kujdes me pasurinë kombëtare, me Shqipërinë, me vendin. Ta kemi parasysh Esat Pashat, ta kemi parasysh Esat Pashat e këtij vendi. Tere këtu jemi në varet monumentale të Libovës, ose varet e pashadarve, ose varet e beleve të Libovës, në të cilin ndodhe dhe vari i monumentali Shanishas. Shanishas, po, kjo këtu është vari Shanishas, është dëmtuar në koha. Dijet që Shanishaja ishte motre Ali Pashte Pelenës, martuar në Libovë, në beler të Libovës. Ali Pashta për nder të motrës saj që martuar të Libovë, i bëri edhe dhurat, i bëri kalan e Libovës, mëndaj që ka marrë dhe emri kalaja e Shanishas. Për vetë emri dhe vetë famën që ajo kishtë, ajo njëjë si zonja e hekur të, ose ashpër e Driopis e gjithë kësaj zonë. Përveç varit e Shanishas në këtë zonë, e cila shikon, po të shikon zdo vinire, balë për balë ka edhe bedenën dhe kalas që shikon Shanishaja, lokalitet aty në vitin 1820-1820, diçka e tillë, domethënë. Veç kësaj kemi edhe varrin e Mufit Beut. Ai aty është varri me Mufit Bebi Libohov. Mufit Bebi Libohov, i cili ishte një pinjoll i familjes Libohova, i njohur në aktin e themelimit të pavarësisë së Shqipërisë, por njëkohësisht edhe ishte edhe themelusi i bankës së parë shqiptare dhe i lekut shqiptar. Qiparisat sa vjeçar janë këtu? Qiparisa tu janë mbi 200-300 vjeçarë, po të shikosh, edhe nga lartësia dhe nga trungu e tëra, janë simboli jo e vetëm i fes bektashiane, po janë simboli në përgjësi i fes. Qiparisa të qajnë mbi të vdekurin, po? 300 vjeçarë, vivarin e Shanishas. Gjithmonë në Libohov, këtu jemi te teqeja e Baba Oguzit. Është një misionar i fes bektashia ardhur në këto troje në vitin 1630 dhe këtu jam me Baba Mirzazan. Përshëndetje. Përshëndetje, mirë erdhë. Këtu është tyrpja e Baba Oguzit. Është tarikati i bektashik. Tarikati i bektashik, kështu është shprehja e saj. Tarikati i bektashik. Kjo është rekonstruktuar, besoj? Po, është bërë në 90-të. Gjatë komunizmit ka qenë, e kanë këtyrë depo elme që ka qeqe për misër. Libova ka bektashi, ka dhe të pak të kryshterë, një besim në dy mesime. Kjo është tipja e Baba Oguzit, misionari ardhë bektashimi 1630. Bektashit i fusin të vdekurit në tokë, dhe kjo është pjesa monumentale këtu. Po pa tjetër, çdo i ndëruar jetë shtrihet në tokë. Kjo është pjesë quhet mezar, kur njerëzit shkojnë dhe të bëjnë zjarretin. Këndon një fatja për shpirt të këtij evliaj misionar. Është pjesa e monumentale, po. Si thonë. Mund të kuptoni? Po pa tjetër.
Și vom nu că cam bitărări de la prandaj. Bëj dua për shpirtin e këtij shqiptori, e lëhesh shpirtëror, edhe fallet problemet e tyre i shprehin atë. Me ndihmën e Zotit. Ndizet në një qiri... Po, qiri ndizet në akshëm për shpirtin e tij e vlerë. Do një ndihmë në... I hedhë do një ndihmë në monedha në ushqime? Jo, nuk është se lijen atë ndihmë asë monedha, po thjesht komunitetet vjen e mirë banë. Dhe pastrone, bënë... Si që ishin ata djetë që panë? Po, si që ishin ata djetë që punoj. Ata e mbesimtarët edhe merën me organizimin, me pastrimin, me gjendjen e tyrbës. Të falenderoj. Falenderoj. Rukëtimin e Libohov, unë e mbylla në labohën e kryqit. Të ftoj të mbyllësh edhe ti. Në ato rrugët gjarpërushe në përmale, të hapet befas një port, që është porta e Zotit, porta e shënëmëris, në labohën e kryqit. Të hapet porta e besimit për lashtësinë e vendit tënd, për elegancën e erëzakonshme, jo vetëm të objekteve të besimit, por të gurve, të shtëpive, të njerëzve që kanë banuar këto troje, po banojnë dhe do t'i banojnë nga herë. Ju them mirë se të vini në Libohov, ja u them nga kisha e Shënëmërisë në labovën e kryqit, ja u them me gjithë zemër e me gjithë besimin që djenë kur hynë në këtë tokë, ku besimet martohen e gëzimet ndërthuren, ushtofshin gëzimet tona, i ndafshim ato me njëri tjetrin, siç bëjnë libohovitët.